Me Milka ishte shumë qetë. Odre. Jo, s'po dosto. Po, do bëj zgjone. Ah, okay. Nuk të më, nuk të më, sepse të lehante. Automatikisht ambelsonave. Te ta fondish. Shtu shtu, oba mi, oba, ta po ne vazhdoj tash. Ta zëmë, ta zëmë, ta po ne vazh. Jo, jo. Ta zëmë mos një pihal. Mos një që dëntë. Mos mos një pihal go. Mos një sa dëntë bëna ne vazh. Ja, ja, mirë, ja. Ej, ai të bëjmë sonin sa ta? Po, e kam, na gjithë ne kam. Me zi po vres. Ju dy ai ne. Mhm. Eve, atë shta. Mhm. Tash special ta zëj. Tash të më lutem, më lutem. Mhm. Lula gjalla, se për du më më roke e mu tash. Bje, bje, e ve një të ndafel tash. Këtë e është mje pjas të jetë. E, shta ti bi bu. Më bëj feqët, si këta zirë. Për dhe më bëj një izdalë. Asë jem të ullohë, mas të gjë. Asë ku zho, e? Gani, kujtë e së mikrofonin.